Ky është Amarildo Hoxha nga Samatica e Beratit që denoncoi policinë e Lushnjës për dhunë fizike. Ai është rikthyer në rreth rrotullimin e Savrës në rrugën Lushnjë-Fier për të treguar se çfarë ndodhi. Vija nga Fieri, i këtu ishin policat, dy polica më vu tabelën dhe hap krahu mu këtu ku jemi tani prezent, në kroskot makinës, para makinës kisha telefonin që po i gjezoja. Ai e pa atë e tha, do me iqesh mua na puna atje dhe filloj me të ofenduar me çfarë dhe bjerë telefonin tha. Para se të godiste, unë si a dhash telefonin, a i filloj me goditur, gjamin e kishet hapën e qukra këtej, në kokt, bam, bam, këtu, dhe në syt, më hapi dere me zorë, më shqio bluzet, e keni dhe pamit e më para, më shqio bluzet, mori telefonin dhe mbinde me telefon kokt, dhe më shante, jash mase. 28 vjeçari është marrë në pyetje nga policia, ndërsa ka nisur edhe një hetimi brëndshëm në policinë e shtetit për rastin. I dhunuari thot se ende nuk është ekzaminuar nga një mjek ligjor. Unë jam jatë, jam e pesu naza, sot për nesër kam jetër. Syin e qundje duan ve kaq. Shteti li dhejdo. Ka të bëjë se është me shteti, se që qenë privat, isha sa me pjarë. Po me shteti nuk vetë dorë shteti. Ka me i për lemë dorë shteti. Po në kërëve më drejtësi, asë gjetja, asë gjetja, vetë më drejtësi. Asë gjetja. Pas ngjarjes, policia i Sharkut Fier sqaron se ndalimi i 28 vjeçarit është bërë në orën 4 të mëngjesit gjatë operacionit për kapjen e autorit të vrasjes së ndodhur në Fier. Sipas policisë, ai kishte refuzuar të tregonte dokumentet dhe ka fyer e kanosur me jetë punonjësit e policisë. Policia për këtë arsye e ka shoqëruar në komisariat. Duke qenë se të dyja palët kanë pretendime, me urdhër të drejtorit të përgjithshëm të policisë së shtetit ka nisur verifikimi dhe hetimi disiplinor për tejkalim të kompetencave në kryerjen e detyrës.